Ndryshimi drastiki i ylli limanit para dhe pas 6 muajve. Çdo njëri prej nesh, por mbi të gjitha personazhet publik, kanë një imazh gjithmonë të kuruar. Vajzat e djem të showbizit shqiptar për peshën dhe format e tyre trupore shpeshër bëhen motiv për ndjekësit e tyre. E njëta gjë ka ndodhur edhe me Ylli Limanin, ai na ka befasuar me ndryshimin drastik që ka pësuar në trupin e tij vetëm brenda 6 muajve palestër. Më parë si e dallonim dot muskuj tashma e është totalisht i definuar dhe tërheqës. Madje mund të themi se është një nga trupat më të bukur mashkullor. Një bravo për këngëtarin Ylli Limani i cili tashmë ka patur edhe vetë besimin në vete e ti për të bërë të gjitha të që të gjithë duan të bëjnë.